Hej ni är straka, jag magone är det så nu kan ni med på en magi. Nu kan ni med på triga, nu kan ni med på performansa intressant. Alltså nu kan ni med på spigim när triko bukor që është një çdo javë. Po këtë javë kan ni med på një spigim që e kan ni på në përfin ma shpesh. Një njëri e kan i vjen dikush një vras edhe e shë një thik, një alti. Ama i len krejt ato edhe i mer letrat edhe janë një se gjun me letra. E gjun me letrat si shurikena, nëse këshën me Naruto, nëse na isen, e dini që kanë shurikena. Pi bjen yjet e ninjave që i aprejnë ftyrën. Edhe është një farë legjende që kur gjun me letra, pra dikon kur ja gjun letra ndikujt, mund është me ja aprej lëkurën. Njim që shto veç se kom po asë njerë, kështë që nëse ju ndodh me jare atër e tregane, edhe e keni me po pi bjen shpegimin se qysh me gjujt me letra. E keni po edhe në përfin ma ndryshëm, pi bjen na ujësimi edhe në film ma ndryshëm, dokumentarë ndryshme, në video ndryshme YouTube. Kështë që i këshën e që shbohet, kena me shkallu direkt të shpegimi edhe ma sani do detaje të kjo teknikë. Qysh me gjujt me letra është një teknikë kogja e thjesht edhe shumë shpejt mëne me mësu. Është krejt me antë fizikës, nëse dëne fizikë edhe malet këni me pas. Ama mirë po e thasht dy lidhë me të parën. Te kjo teknikë nuk ka lidhje për shambull të shikja që shpeshe në qëto. Që nuk ka lidhje letrat. Për bjen, une që teknike ku mbo edhe me letrat plastikës kineze, kështu që edhe nëse kom të alë i hoj që ta shë ndorë, mësu ma shtrënë nga kjo se mundën me bo me qëfar dhe letra. Qëfar dhe letra që kini në shpe, mundën me bo që teknikë. Kështu që i mërë një ato letra edhe të kalonjë atë teknika. Krej që ka ju vynë është një tu me letra edhe mundën me vazhdu. Qa po i lidhi fjallë ka 2-3 herë zdi që u bo veç nështë. Krejt që ka ju vynë është pozicioni i letrës në dorën tone edhe pibjen qyshkini me gjujt, pibjen edhe moshën edhe lëvizja qëto dy sene kanë mu bashku të gjujtja e letrës. Kështë që të vazhdojmë, me mërë një letrën edhe ka dy mbajtje. Unë jëmë djath tha kështë që e majt letrën gjuj me dorë djath që rëj njerës me dorë djath. Kështë që e mërë një letrën edhe mundin me majtë në dy mbajtje. Janë dy mbajtje themelore. Janë mbajtja për bjenanën e djath. Unë jam djath ta kështë që bëthëm qëta se ku me di që jeni majtaka e manin qështë. Mirë po e mani si cigare më konë. Edhe e mani, nëse për një cigare dhe ma letë këni me pas, dhe që mëse për një ma mirë. E mani qështë. Edhe e mani mes dy gishtave si cigare. Në anën e djath të letrës, nëse jeni djathaka, nëse jeni majtaka, veç këqyrë një krejt në pasqyrë. Edhe i merë një letrat edhe e merë një edhe e mani qështë. Dorën e gjishti i madhë për mi mundën më konë shlirë, s'ka lidhe për këta. Edhe letrat të poshtë, ama i vetë më sen që do të më konë është që këtyja farne tuba me prejk letra me prejk pra dorën që se përshak se me pas sa ma shumë rëtullim kur te lëshon një letra. Edhe e dyta mbajtja nëmër 2 është nanën tjetër edhe matë qështë nëse si ju funksionem njëra e para të reprovojnë një qështë edhe krej që a ka këtë është njëtë si cigare e mani ama e mani nanën tjetër edhe e mani kështë që kur të gjuni më rëtullu. Qëto janë mbajtje të themelore, kështë që nuk jeni me pas fështirë edhe për këtë mbajtje, edhe krej që ka ju vynë tash është me ditën edhe për njën. Unë e bashkë të njën e këmë thuj kështë që e interesant, ama tash keni me ditë qësh me livrit me njën. Kur të keni letrën në dorë edhe jeni të bogati me gjujtë, krej që ka ju vynë,
është me marë letrën që pëllojnë ambajtën e parë edhe e rëtulloni dorën sa ma shumë, e këtheni njën e dorës sa ma të poshtë, sa ma për nga trupit, edhe kur të lëshoni, krejt bazohet televizja, e kini pa kur e gjuni veç që gjuni kështu me njerë. Edhe vetëm merë shpejtësin letra dhe shkon shpejt, do me thonë si kur të gjuni, kur gjuni diçka të keqe prej dorës, ose kur i tregoni dikujt, qërë e qëfar dorit lëvesh me kënë, edhe pse onë e se kënë qaqë. Ama krejt bazohet të lëvizja e njës. Ju të rëmpi ju përmene, mbajtja edhe lëvizja e njës. Do me thonë do ne me i pasë këto dy sene. Veq e merë edhe fshu, veq e livreni në që lëvizje. PBN, kur të lëshëni, do ne me qu me të pare, nuk bën me qu njën dheri në fund. Po, kur të shtyni, me shty mirë, edhe me shty taman munal edhe me lëshu letrën edhe letra me shku për para. Do me thonë që to janë levizit kryesore, të kalojnë atash të triku, po menoj të gjujtja e vërtet. Kini me po që tash taman të gjujt letra. Krejt që ka e vynë tash është levizit me përmirësun. Merë një letrat që ku i kam në dorë edhe tash kini me po levizit që shku më dokë kur të gjuni. Mbajtja që shki është me mbajtjen e parë edhe hajtë dhe të provojna. Drejtimi është drejt, kështu që unë e hjeka karikën që mësë më nalë prej saj, po sakcia është diçka që keni me përmirësu me ko, po njërën e parë mundën e me provu vesh me gjujtën e saj, kështu që pe provojmë që letrën edhe që e po të shkojnë dhe në vetë që e bilevën, jo më të e këqyre dhe kamerën, ma mirë të e këqyre që shdo këtë paka shumë. Kjo është ka edhe ma mirë. Nalë pravej të gjuj një ma poshtë. Shumë katastrof, shumë shtremqim. Kështë që mundës është, mos i thunë një dikujt që është i shtremt. Kër luni futbol, nëse o dikujt i shtremt, dikush i shtremt, mos i më sënë i kitë teknikur. Se mundën me që rudikën. Kështë që merën edhe me mbajtën e dytë, të provojmë. Edhe ma mirë për shkën që ke. Shkëm shkëj katastrof. Ama kene me po në fillim, kur nëse jepni shumë shpejt si dorës, kene me po për shpejt shkon letra. Në ashtë ta ku me dit, një me mundet me qëru dikën, ama që kësë se ndoni me dit. Veç të gjujtja, PBN, kure mërëni e manin dy isha, edhe veç i gjuni. Edhe veç i jepni me nye. Edhe kur shkon për para, e shërën dikën, ose ja prejnë synin, që është një të sanë që kam ka foli qëtë edhe përshpresoj se ju ka pëlqyer kjo teknik, ka edhe letrat veçanta, ka letrat që jam kriju veç për shitrek, kështu që mundën me gjithë letra në internet që jam përdorën veç për gjutje, ama që ato jenë këgjat forta edhe magjisari famshëm Ricky J e ka bo një trek që e ka marrë letrat edhe me letra e ka qpu Bostonin, e ka marrë një Boston edhe letrat e ka qpu korën e Bostonit, kështu që e ka ngull letrën të korja e Bostonit ose Shalqirit, se ka edhe shikus nga Shqipria edhe Shalqirit. Ricky J e ka qpu edhe Shalqirin me letra normale, kështu që nëse mundin me qpu Shalqinin atëre mundin edhe me ja qëru njëri synin, kështu që provoni, thuni dikujt vllaut ose motrës, rrej që të drejt ose mamit edhe ma mirë mamit rrejt qëto se po du me të qëru që tash, kështë që provojeni që ato edhe ma mirë edhe në që zëjnë edhe që amani mu, kështë që kryni këto. Ata që ushtrojnë Cardiff Street që të në din edhe ma mirë, ata që ushtrojnë pro teknika ndryshme që të në din edhe ma mirë që është, edhe emre që ushtire që kjo është 52 card pickup, edhe pëse nuk është 52 card, ama shqip që është kapja e 52 letrave, se tash 52 letra do t'mi mlet një ka një. Ama unë e shqyrë si këm gjyjt këj letrat, se shakon t'u mlet dhe dhe qëtash. Ama që kjo është qa hekin Cardi 3, edhe që kjo është qa hekin dhe unë ka një të ushtru teknika. Kështë që djeni që nuk është let mu konë Cardi 3, edhe mu konë një agjesari mirë, se do shme mlet të konë. I mlet dhe letrat ma në fund, që kërën letrat që kënë tokë më erët, kështu që ma mirë t'i marrë për mi, t'i qesë dhe t'i bashkë i krejtuve me letën. Kështu që i përshpresin si ka përqyqë këtë
teknik muna me thonë, edhe ju lutna, mos ja shërani synin dikujt. Edhe, nëse doni me pa edhe trika tjera, qërëni shkoni bëne like, faqe mësë magji, edhe subscribe kanali faqe mësë magji që mësë me i kasë një video, dhe gjithashtu, mos arroni me ndjekë në për jetë edhe mija sociale, nëse doni që shdoni. Edhe, përshpesu si ju ka pëlqyë që këtë tekniku, ku në dishka majnë ndryshme, nuk u konë as trik, as kurgjë, një përveç deshta me bo për juve. Shtu që shimë dërin, deshta me të shtit. Shtu që shimë dërin javën tjetër, me trika edhe shpjegime treja.